Përshëndetje, sot do të tregoj se si e përgatisun lasagna, si fillim kemi qep, e skuqi, pastaj do të shtojmë edhe një karot, dhe do të skuqim bashk. Temperatura duhet jetë e ullët, pasi i kemi skuqu, duhet të shtojmë mishi, dhe bashk me mishin do skuqim dhe karota dhe qepën. Do të shtoj pak krik, piper, brënda. Që shpa rezat të shironi, u shtoj dhe pak krigon. I bëj bashkë të vita rezat dhe ja shtoj. Dhe pas i tjetë sko që mishi me qep dhe me karot, do shtojmë sacën. Temperatura duhet jetë akoma me ullët, që të zjenjë avash, avash, me salcën. Kjo ishtë përgatitja e mishi. Sa të më të shtoni si pas dëshirës tuaj. Pas taj do të të gati tjene bëshameli, gjalp. Që bëshameli në bëj me gjalp, me qumësht dhe me mjell. U këtu e logariz diku të 4 lukë gjalp. Do shtojmë dhe 4 lukë mjell. Në qovë se është e ujshme, më të shtojmë dhe pak mjell tjetër që të bëtë mësë dhe gurt mësë tjetë shumë e ujshme. Pasi ka shky gjalpi, unë do shtoj 4 lugëmija, në fakt kam shtuar 5, sepse ishte pak e ushme dhe më duaj pak më e ngurt. Temperatura duhet të jetë shumë e ullë dhe duhet të trezon gjatë gjithë kohës që mos të ngjitet mielli në fund dhe që të trashet bechameli. Ushtoj dhe një të verdh veze, po, nuk e shtoj të verdhën e veze, sepse nuk më pëlqen. Do të jetë kështu masa e tillë. Dhe pastaj do shtojmë qumështi. Pak na pak do të jetë razuar. Nuk kam shtuar 1 litër qumësht për të përbeshameli dhe ish pak. Më pak qumështuar. Se varet. Si pas masës lasagnës të ju bëni. Dhe të razojmë, dhe sa të bëtë një masë e trash. Nëse që trash, temperatura duhet të jetë e ullëtë. Që të duhet avash avash dhe mos të bëtë kokriza, kokriza. Bechameli po trashe. Duhet të jetë e tillë. A, këtu do shtoj mujnë dhe petët e lasagnës, unë nuk e bëj veti blej dhe duhet t'i regji në ujë të nxehtë, sepse bëhet me butë lasagna. Këto kanë si që i bëj dhe vetë petët, por unë nuk kam kohë t'i bëj vetë, kështu që i blej dhe i regji në ujë të nxehtë. Sa të zbutet petët, unë do shtroj shtresën e pa vetë me bechamel në tavë. Sa vetë duke o zbutur petët në ujë të nxehtë, e hapim mirë bechamelin në të gjithë tavën që mos të ngjitem petët. Si që shikojmë petët janë zbutur. Duke i shtrojë duke jetë në ujë të nxehtë. Duhet t'i lëm të zbute në atë mënyrë që peta të përthyjet ku e kapin e kapse. Kështu t'i dojnë të tjera dhe vazhdojnë një shtrimin e lasagnës. Shtres e parë, mish të grirë, bechamelin të e trazojnë e mishin që mos të mundojnë të hapim në tavë. E adhim direkt bechamelin në mishit që është në tiganë. Mund të qoni dhe të sopa pete, nuk është problem, së shë në thënë që të gjenë pa tjetër të pasuera. Ndo shtoj shumë bechameli e dhute lukë, kam shtuar goxha. Ndo shtoj thoi se gjysmën e bechamelit me mishin e grit dhe dojtë razoj që të kem gati.
Njëta gjë është t'ja edhesh këtu, si t'ja edhesh atje. Po si kemi shtruar, duhet edhe edhim djathin kaçkavall mbi mishin. Dhe kështu do vazhdoj dhe njëta gjë dhe me shtresën e dytë. Qojmë petët, mishin me beshameli dhe djathin kaçkavall. Shtoj me shtresën e dytë. Është të ndërmishin, si që ta shë njëta procedurë. Djathi duhet të jetë në çdo shtresë të lazanjes. Tani duhet shtresë e tretë, nuk do ketë mish, do ketë vetëm beshamel dhe djathë të grirë, si për. Duhet të jashtëm të gjithë djathin. Shtresa mes shumët në djathë duhet të jetë lartë. Se jep një kushja dhe një shje shumë të vje lazanjës. Ka pak mundim, por ja vlen. Unë e bëj shpesh lazanjën. Ka dhe pak kosta. Do t'a fusim në forë me temperaturë të ullë. Forë jo i nxehtë. Dhe ja të kubë, është pjeku. Unë do t'a provoj. Dhe më besoni. Ja vlen mundimi. Dalë fantastike. Shumë e shishme. Në më bëjë.